Këtu janë pamjet që të ofron rruga e fshatit Vila Gosht të Kuçovës, balt, gropa dhe pelgje me uj. Prej 30 vitesh, panorët e fshatit Vila Gosht vijojnë me të njëjtën kërkesë ndaj institucioneve, asfaltimin e rrugës me gjatësi 2 km. Për herë të dytë brenda 2 javësh, protestuan para bashkisë së Kuçovës. 2 km rrugë duam, asgjë më shumë, thonë banorët. Është disa ta erë që më lidhemi edhe asnjë përgjigje nga kryetari. Kërkojmë 2 km rrugë, asgjë më shumë. Të çojmë mallin ton aty ku duhet. Kemi mbi 150.000 rajonullin, mbi 250 familje. Pra ato 2 km rrugë ne kemi lentera të punë, kemi bache, kemi ullin, kemi gjera, ne nguin për ditë këtu neve. Dhe sa vite ka rruga në të gjendje? 33 vjet. Ky popull nuk del kot tu. Për raport të vënën, kryetari bashkisë thotë se projekti për shtrimin e rrugës është gati dhe puna do të nisë në mars. Bashkia në periudhën 15 deri 20 mars ka plan për ta riparuar atë rrugë. Aktualisht rruga është e kalueshme për çdo mjet. Disa pika të cilët janë problematike, bashkia në planin e saj për riparim do t'i riparojë. Faktikisht ata që erdhën në një takim me mua kërkuan dhe rrugët e parcelave. Bashkia ka hapur traset për kalce për të gjitha rrugët e parcelave në fshatin Vila Gosht. Ata kërkuan shtrime zhavorje që bashkia ka të pamundur, si nga ana financiare, po dhe nga ana e burimeve njerëzore. Në Vila Gosht të Kuçovës jetojnë rreth 250 familje.